Përshëndetje të ndëruar shikues, me emisionin 10 minuta. Sonte kemi mysafirë zotëri Bilal Kasamin, kryetari lëvizjes Besa. Zotëri Kasami, mirëserdhët. Mirëse u gjetëm. Do të flasim kryesisht për buxhetin e Republikës së Maqedonisë. Ju para disa ditëve patët një konferencë ku deklaruat se ky buxhet është dizajnuar vetëm për të blerë vota. Në çka bazoheni në lidhje me këtë vlerësim? Pikë së pari, nëse analizojmë strukturën e buxhetit dhe të gjithë zërat buxhetorë, do të shohim se më së shumti është potencuar ato komponenta të buxhetit të cilat janë të lidhura drejt përse drejti me ata kategori të qytetarëve përmes të cilve kjo qeveri tenton që edhe një herë ti përfitoj në zgjedhjet cilat janë të parapara për prill të vitit të ardhshëm. Dhe ana tjetër ajo që është më me rëndësi për ne, vetë kjo qeveri dhe ki ministri financave vlerësojmë se nuk kanë legitimitet të propozojnë një buxhet i cili është krijekput buxhet parazgjedhor, buxhet i cili është parapa që të tërhek ata votues të votojnë edhe një herë për partitë të cilat janë në pushtet, më konkretisht për BMR-n dhe BD-n. Gjithashtu thatë se në këtë periudhë me këtë buxhet nuk duhet të financohen nevojat të për zhvillim ekonomik, nërsa vetëm ato nevoja për të funksionuar si shtetë. Po çka nëse kjo qeveri teknike zgjatë në një periudhë më të gjatë, si të arrijet një buxhet i cili prapë se prapë do të reflektojë edhe në zhvillimin e ekonomisë? Po, është fakt se buxheti si komponent kryesore një shteti, për shkak se përmes buxhetit realokohen pjesa më e rëndësishme e resurseve të një shoqërie, të një shteti. Në këtë rast, përmes këtij buxheti, qeveria po realokon 3.2 miliard euro, dhe kjo është ajo për të cilën ne vlerësojmë, se kjo qeveri nuk ka kapacitet që të përpiloj të draftoj një buxhet të tillë, i cili buxhet duhet të dalë, të përgatitet, të jetë i përpilur, draftum nga një qeveri e cila ka mandat politik. Nga këto 10 vite të qeverisës VMR-s, u pasë deri ku arriti shteti, në cilën fazë dhe në çfarë degradimi arriti ekonomia e Maqedonisë, prandaj ne vlerësojmë se përmes këti buxheti ata tentojnë vetëm që të blejnë vote dhe anën tjetër tentojnë të mshefin këtë realitet të zimt ekonomik të cilin të gjithë qytetarët e Maqedonisë ndjejnë në lëkurën e tyre, veçanërisht bizneset të cilat janë në një fasë shumë të rëndë të zhvillimit të tyre, dhe ne vlerësojmë se kjo qeveri nuk mundet të draftojë një buxhet të tillë, por kjo qeveri duhet të draftojë një buxhet përmes të cilit do të financohen vetëm zërat financiar dhe vetëm zërat të cilat kanë të bëjnë me funksionimin administrativ të shtetit dhe komponentën sociale. Dhe të gjithë projekte të cilat kanë të bëjnë me një ofertë politike të një qeverie të marë mandatin nga populli, duhet të presë prillin e vitit të ardhshëm dhe të ketë një, të draftoj një buxhet i cili buxhet do të jetë konform politikës dhe konform planit për dalje nga kriza, i cili do të ishte përgatitur, do të ishte plan i cili do t'ju ofrojë qytetarëve për zgjedhjet e vitit të ardhshëm, dhe konform këtij plani zhvillimor do të draftojë një buxhet i tillë, sepse ne vlerësojmë se është koha e fundit që të ndërpritet ky degradim i zhvillimit ekonomik të Maqedonisë dhe të stopohet kjo mundësi që të thellohet edhe më tej kriza dhe të jepet mundësi qeverisë e cila do të dalë nga zgjedhjet e ardhshme që të draftojë një buxhet zhvillimor dhe një buxhet për dalje nga kriza ekonomike. Mirë, cilë është vizioni i lëvizjes Besa, vizioni ekonomik, nëse do të ishte në duart të tuaja, në çka do fokusoheshit në lidhje me buxhetin? Pikë së pari, buxheti i një shteti, siç e përmenda, është një ndër resurset kryesore i cili mund të shfrytëzohet për zhvillimin ekonomik dhe të jetë një promotor i zhvillimit ekonomik edhe të sektorëve tjerë të ekonomisë. Është e ditur se në rastin e Maqedonisë në këto vitet e fundit buxheti shtetëror ka pas një rritje permanente, edhe përkundër faktit se ekonomia nuk është përcjell me një rritje ekonomike, me një zhvillim ekonomik. Prandaj ne vlerësojmë se buxheti në këto rrethana duhet të jetë pro zhvillimit ekonomik, në veçanti pro atyre komponentave zhvillimor të cilat do të mund të inicojnë zhvillim në sektorin real, në bizneset reale, dhe ne vlerësojmë se sa më shumë që të lejohen bizneset reale që të krijnë
funksionin e tyre si generator të zhvillimit ekonomik, aq më shumë ai buxhet do të jetë konform parametrave të cilat ne i shohim si lëvizje. Ne mendojmë se jo financat shtetërore, po në fakt jo sektori publik, po sektori privat duhet të jetë generatori i zhvillimit ekonomik të një shteti. Këto 10 vitet e fundit, kjo qeveri po tregon të kundërtën, tenton përmes realokimit të financave publike të bëjë një zhvillim ekonomik, por fatkeqësisht ky zhvillim ekonomik po del se është i dëmshëm, sepse edhe ato investime kapitale të cilat i promovon qeveria, të cilat duhet të jenë në funksion zhvillimit ekonomik, edhe ata investime janë më të dëmshme se sa shpenzimet korrente siç janë për rroga dhe transferet sociale, sepse shpenzimet kapitale fatkeqësisht janë shpenzimet të cilat ndërlidhen edhe më të tje rreth investimeve në shkupi 2014, të cilat janë projekte që nuk kanë të bëjnë me një zhvillim ekonomik, po kanë të bëjnë me projekte cilat edhe në të ardhmen do të kërkojnë resurse nga buxheti për të mirëmbajt këta projekte, sepse këta projekte nuk gjenerojnë, punësimet e reja, dhe këta projekte në të ardhmen nuk do të gjenerojnë krimin e vendeve të reja të punës. Mirë, Zotëri Kasami, ta lëm pak buxhetin anash të flasim në lidhje me marrëveshjen e Perzhinës. Si vlerësoni ju këto negociata për zbatimin e kësaj marrëveshje dhe a ndiheni sikur i lën anash pasi në këto negociata po marrin pjesë vetëm 4 parti politike? Ne që në fillim të paraqitjes krizës sistemore të themi në Maqedoni, ofruam një ofertë për dalje nga kriza, të ashtu quajturën oferta apo platforma ridefinimi. Në kuadrë të kësaj platforme ne i parapam se si dhe qka duhet të ndërmarë shqyqëria këtu në Maqedoni dhe institucionet këtu në Maqedoni, bashkëpunim me institucionet ndërkomtare, që Maqedonia të dalë nga kjo nga ki ngërqë apo nga kjo kriz institucionale. Ne do të insistojme edhe më të tje që përmes propozimeve të cilat do t'jenë konstruktive, që të kontribojmë që Maqedonia të dalë nga kjo situatë dhe përkundër faktit që si që përmendat edhe ju, në mënirë të drejtë për drejtë janë të përfshira vetëm 4 subjektet parlamentare, por ne përmes kontributit tonë, ofertave tonë, do të tentojmë që përmes ideve do të tentojmë që edhe ne të jemi pjesë e një oferte për dalë nga kjo krizë. Si pas levizjes Besa, cili do të ishte sistemi më i mirë zgjedhor? Ne kemi dhënë një deklarim publik sa i përket kësaj, ne mendojmë se më së miri do të reflektoj në demokratizimin e shoqërisë në Maqedoni në një sistem zgjedhor me një njësi zgjedhore dhe me listat të hapura, sepse u pa se me këtë sistem aktual zgjedhor, Maqedonia e kryoj një diktaturë. Më thënë, vetë sistemi kryoj që deputetet jenë të ndërlidhur të drejt për drejt me partin, më konkretisht me liderin e partis. Ne vlerësojmë se me një sistem, me një njësi zgjedhore, me listat të hapura, detyrimisht partit politike, subjektet politike do tjenë të detyruara që të ofrojnë në listat zgjedhore individ të cilët do të mundësojnë që të tërheqin votuës me autoritetin e tyre, me pozicionin e tyre në shoqëri, por nuk do të jenë, të themi, të bindur vetëm ndaj liderit e partisë ndaj partisë. Kështu që ne mendojmë se përmes këtij sistemi edhe parlamenti do të jetë, domethënë, më fritëdhënës dhe çdo antar në parlament, çdo deputet do të jap kontributin e tij direkt në demokratizimin e shoqërisë, sepse ne sot nëse i analizojmë raportet që kanë të bëjnë me punën e deputetëve, do të shohim se edhe pas shumë viteve punë ka deputetë të cilët se kanë hapur fare kohën. Mirë, Zotëri Bilal Kasami, ju faleminderit që ishit mysafir sonte në emisionin 10 minuta. Ju faleminderit gjithashtu, ju dëshiroj sukses në punë. Faleminderit. Shkues të nderuar, ku duhet mbyllim emisionin 10 minuta. Ju faleminderit për vëmendjen. Mirë, takofshim.